në fakt për pjesën që transmitohet në media, pa dushim që përgjegjës janë vetë media, sepse bartim përgjegjësi për ato që lejojnë të transmitohet. E që apo në bën konkurencë, Facebooku, Instagrami, këto media tjera, rjetet sociale, naturisht në fakt, kur po them, po në bën konkurencë në kuptimin që të propagandës, të shpëndarjes së lajmeve, shpesher në pjotë raste lajme të rreme, kjo është, si që dhe dhe gjema lajmi keqë, për opinionin, por, si do që tjetë, unë besoj që mediat, televizionet, gazetat, portalet, nëse egzistojnë gazetat, a latë <gjulli> të shtypuna, se kemi edhe këtë zhvillimin shumur. e teknologjisë. E kemi te, zhvillimin e teknologjisë që e ka euh, largu prej përdorimi këtë pjesë, por, euh, duhet që tjenë shumë shum të kujdeshme edhe të mos bjen euh, në ndikimin e rjetëve sociale. Qka po duhet të theme këto? Të mos e ndjekin rrugën euh, ose trendin, të mos e ndikohen në trendin e rjetëve sociale në qoftë se rjetët sociale vërshohen prej një lajmi, prej një propagande, jo do mos doshmëresht, media duhet të amarin pa e verifiku, pa u konsultu burime tjera dhe ta, ta transmitohen edhe në media në tyre. Qka do të thë që duhet, duhet keme shumë kujdesë dhe duhet të arruajnë profesionalizmin për kondër faktit që thash konkurencë po bëjnë kuptimin që janë shumë të ndjekura, më të qashme, më let të komunikueshme informacionet në rjetët sociale. Shumë më let një politikan e ka që të shkry një deklarim pikën të ti në Facebook, pa u sfidu, pa u balafaqu prej askujt, se sa të shkojnë në studio televizive, ku e di që mund të sfidohet mendimi ti, mund edhe të këtë kundër argumentin dhe asaj që e thot, do të thot është, është gogja e vështirë për njarëzit që nuk kanë shumë informacion në sferën e gazdaris, që ta dalojnë më pastaj këtë, këtë ndikem ose këtë informacion të selektuar, që lem shumë prej personave të ndryshëm. Në anën tjetër, a kanë rol, rol a duhet të kënë rol edukativ mediat, naturisht që roli parsori medias është dhe një alajmit. Por në qofë sa aty futet edhe edukimi, kjo do të ishte shumë mirë. Rol edukativ mund të kënë kuptimin që mund të shërbejnë kërkesave, kritereve, standarteve të votuësve, do të thotë që ti ngrisi nivelin e kërkesave prej politikanve. Në kuptimin që varsisht shka ju ofron ti, ata pas ta i mësohët mendja, mësohën që të shohin një nivel tjetër të komunikimit, të mos ofrosh komunikime që janë të një niveli që zdo duaj të eshin në, në të shfaqën në ekrane, Por, edhe këtu ka prap dyshime, se onë personalisht kam qenë edhe, edhe bashkë prezentusë e bashkë kudhejtëse e fushatës e edicioneve, në fakt fushatës gjithore, edhe kemi pas shpesh her e, kritikat të tipit prej njerëzve, pse po e thërë një x personin ose këto deputet ose atë deputet tashti, ideja është që na jemi gazetar, edhe roli jonë është edhe këto shumë i rëndësishëm. Nëse ti e thret një personi, cili nuk e ka idejnë që ka po fletë, po është deputet i, i kuvendit Kosovës, ti automatikisht për jo të rëga njerëzve që shikone kone keni votu. Do të thot, edhe nëse diçka delë prej studios që një person, një, një deputet, një i popullit, nuk po di për një pun të caktuar, nuk e ka idenë që ka është roli ti, që ka duhet bëj, edhe kjo do duhet shërbente të opinioni publik, që të kenë më pas uh, kujdes se kanë dhe votojnë, uh, të i vlerësojnë bas performansave tyre.